Përshëndetje, miqtë e mi. Mirë se vini në kanalin tim Tea Tarot. Për lexime personale më kontaktoni në Instagram Tea Tarot 2025. Dhe tani do të bëjmë një pyetje. Ky person do të vijë së shpejti tek ju brenda 24 orëve, pra personi i zemrës tuaj do të vijë brenda 24 orëve tek ju dhe këtë do ta zbuloj me anën e lavjerrësit të përgjigjeve po jo. Personi i zemrës tuaj vjen për 24 orë tek ju dhe lavjerrësi më thotë po. Pra personi i zemrës vjen për 24 orë tek ju, kthehet tek ju. Me kë rezonon kjo? Me kë shenjë të horoskopit rezonon kjo energji e lavjerrësit me binjakët, me bricjapin, me shigjetarin, me luanin, demin, gaforen dhe peshqit. Kurse me gërmat mund të rezonojë, është energji e përgjithshme dhe nuk rezonon me të gjithë, me gërmën E, gërmën Z, S, me gërmën Gj, D, Zh, O, N, Z, H, G, S, M, R, Sh, N, P, J, N, U, M, K. Faleminderit shumë miqtë e mi. Harroni të më bëni subscribe dhe një like të vogël poshtë videos.